Këtë panel shumë të rëndësishëm dhe iniciativën e televizionit Apollon për një takim të natyrshëm. Dhe do të nisë me thënien time që historia e kombit shqiptar është histori bashkëjetese, e bashkëjetesës krahinore, e bashkëjetesës zakonore, e bashkëjetesës sociale, e bashkëjetesës fetare dhe së fundi e bashkëjetesës politike. Nuk mund të kuptohet historia e kombit shqiptar i jashtë historisë fetare, sepse po të ta nisim nga pikpamja e imtësisë së përbërjes së historisë së popullit shqiptar, atje ku sukseset ishin më të mëdha, atje ku kultura ishte më e devotshme, atje kishin pjesën e tyre edhe klerikët shqiptar. Ata janë një me kombin shqiptar. Të kujtojmë dhe të nderojmë me këtë moment Anton Harapin, Ad Gjelçfishën, Fan Nolin, rektorin e parë shqiptar Koto Hoxhën, më falni Hoxha Tasimin, shumë fetarë të tjerë të cilët hapnin teket e tyre, hapnin kishat, hapnin manastiret, ku mësohej gjua shqipe, ku priteshin qetat e lirisë, ku priteshin emisarët e huaj. Por ka një gjë të tillë që duhet të parë në kohë edhe kjo bashkëjetesë. Në legjislacionin e sotëm shqiptar ka një frymë fleksibiliteti, por ndodh që drejtuesit e institucioneve i shikojnë çik me ekstremitete këto akte ligjore dhe akte nënligjore. Fjala vjen në qoftë në universitetet e Shqipërisë, publike ose jo publike, qoftë në shkollat e mesme, qoftë në shkollat nënveçare, drejtori i shkollës, këshilli i disiplinës, bordi i shkollës, atyre nuk u mungon fleksibiliteti për të ndërtuar dhe për të zbatuar ligjshmërinë në shkollë konform legjislacionit të Republikës së Shqipërisë. Është e drejta e çdo qytetari që të vishesh ashtu siç i pëlqen. Ne sot nuk vuajmë nga e mbuluara. Ne sot po vuajmë nga e zbuluara. Edhe ky është një detyrim, një qëndrim i cili ne të gjithë do të na therres për të mbajtur qëndrimin e nevojshëm. Unë mbështes mendimin e shumë kolegëve të mi, po kështu dhe të drejtorisë arsimore rajonale të Fierit, që në tilla raporte është vizioni i drejtuesit të shkollës, është vizioni i mësuesve të shkollës që të gjejnë gjuhën e përbashkët me nxënësit që vishen ndryshe nga të tjerët dhe me pak ndryrje, me pak rregullime, me një kompromis të nevojshëm social, pa prishur dhe pa ndryrë në dinjitetin e tjetrit, probleme është zgjidhur. Mirë, atëherë përpara